Skulpturat monumentale po shkatërohen dhe një pjesë e tyre janë zhdukur. Në mesin e debateve 30 vjeçare, duke ju kundërvën artit të diktaturës, monumentet e partizanve janë të parët që u goditën me gur. Po këtu po na ngatrohen gjërat. Çdo gjë që i kushtohet luftës, qenka e keqe. Po më hoj lufta e fundit, nacional qytetare, po janë vrarë gjithë ata njerëz. Tema e luftës është minjanuar komplet, kupton apo jo? Gjatçeni ishte ai, Qudert. Jo, ishin vlezrit tan, ishin babalar tan. Skulptori 80 vjeçar Hektor Dule ka dhënë një kontribut të çmuar në skulpturën monumentale kombëtare. Kur ishte 5 vjeç, artisti pa me sytë e tij qastin, ku vajza me bucel i dha ujë partizanit. I ngrirë në kujtesën faminore, ai qast sot është monument në parkun e liçenit të Tiranës. Kjo është e dhimbshme. Të ikën gjithë jeta, gjysma jetës, gjysma e krimtarisë, të ikën poshtë, të ikën kotë, sepse nuk ka është interesuar njeri për t'i derdhën bronzë. Skulptori që ka realizuar me mjeshtëri përmendoren e mushqetës në rrugën Tiranë-Elbasan, metalurgun si bashkautor me Kristaq Raman, lapidarin e 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, e së fundi gjuhëtarin e madh e Qerem Çabein në hyrjen e Akademisë së Shkencave, duke folur për Report TV, deklaron jo pak vepra të dëmtuara dhe të humbura. Reljevi gjirokastës po shkatërohet, se është beton. Reljevi mushqeta po shkatërohet. Dhe keqja tonë është që gjithë punimet tona atje janë shkatërohet. Punimet tona ka humbur. Galeria artëve, po i numroj. Grupi skulpturor, brez pas brezi, ka mbetur një fotografi, sepse pjesa tjetër puna u thye në shpinë qendrore të oficerave. Një grup oficerësh, pianec e thye. Tjetër, guri rënd vetë apo toka ime, jeta ime. Një malësor, mbi 2 metre gjysë figurë, u mor nga galeria e arteve, nuk më intereson kush ka qenë drejtor. Dhe me urdhër të kujt, e qua në lugët të tërpojës, atje u thye ajo punë. 2, kanë mbetur fotografitë të kësaj. 3. Metalurgu, punë e përbashkët me Kristaq Ramën, një punë që kanë mbetur vetëm fotografia. U mor nga galeria arteve, shkoj në kombinatën e autotarkore. Nuk dihet ku është. Pra, shumë punime, puna e parë timja, shkoj në Moskë, u ekspozua dhe kur erdi, humbi. Nuk dihet ku është. Pra, shumë punime më kanë humbur. Skulptura e luftës nacional çlirimtare dhe e ndërtimit të socializmit zë vendin më të madh në monumentet kombëtare. Veprat u krijuan nga skulptorët e shquar, Odisej Paskali, Kristaq Rama, Hektor Dule, Montaz Drami e të tjerë, por ende nuk ka një album rehabilitimi, si që është realizmi socialist shqiptar për pikturën, projekti realizuar nga Galeria Kombëtare, kur drejtohej nga piktori i njohur Artan Shabani.